辩论。Un nokta di poi nei commenti nei recinti e chant të krenet dhe festivalit, me qenë që juve të gjithë ishit pjestar dhe pak të gjithë e dëgjuat këngët, valët, melodit, kostumit e bukra, instrumentet popullore dhe të gjithë grupet që përfaqësonin treva apo zonat e ndryshme etnografike. Ishte një larmi e vërtet, ishte vërtet një festival gjithë kombëtar. Sigurisht në këto raste, juria ka vështirësitë e veta dhe unë po ja lej fjalën për të dhënë mendimet e juris, vlerësimin e juris. Përshëndetje të nderuar pranishëm, përshëndetje i nderuar kryetar zotrin Bashkim Mosaj, kam nderin që në emër të juristë profesionale, në emër të këshimit të organizativ, të lajmëroj të njoftoj fitusin edicionit të 9 të festivalit të shkëndezur Mishkën Zen, këtu në Deçan, që tashmë është bërë tradicional dhe një festival me nam. Shkojmë nga fundi deri te çmimi më i mirë. Do jeti me i mirë Shekeo Janus Ramadani, motrat binjake nga Smira Viti. Ftojmë përfaqësuesin e këtij grupi, kësaj Shekeoje, njëkohësisht deputetin e Republikës Kosovës, Safeta Adërgjonaj, që të ndoj çmimin dhe mirënjohjen për këtë shoqëri. Si vodja më e mirë autoktone e shfaqur para jush shpërtrinet me radhë, vjen vodja autoktone me motive pra vendore nga Vitia. Vitia. Ftojmë deputetin e parlamentit Republikës Kosovës, zonin time Kadriaj, që të ndoj këtë çmim. Valtarja më e mirë e festivalit, Valentina Hoti, Shekeo i Sabolitini, Rëndo. Ftojmë generalin Lai Ibrahima i së këndaj këtë shmim me njoje për të valtarë. Ashtu, çmimi i karrierës Bedri Saliu Shkup, Guri Roko Malakoster. Pra çmimi i karrierës ndohet nga dy fitues. Dojm drejtorin e financave dhe qan Agrande Mukaj ndoj të mirënjohje. Apo e mojmë erë, apo e mojmë kodë. Ftojmë përfaqësuesit në vazhdim, pra fituesit vinë të marrin mirënjohjet dhe shpërblime. Po ashtu, grupi më karakteristik e veçanta e festivalit ton është shkolla e gitares Mirela Podujeva. Pra Podujeva. E ftojmë në kryetarin e komunës zëtërin Sami Cacaj. Ndoj mirë njohet. Grupi më skenik këtu në skenë ishte Bryka e Kaçanikut, ta Kaçaniku pra. Ftojmë kryetarin e Unionit Artistik Shqiptar, mbarë Shqiptar Azgan Aklaj, që të ndoj këtë shmit. Festival kishte 33-ja, kishte edhe të vjetër. Veterani festivalit Isla Pqeva e Halil Bitiqi. Ftojmë përfaqësuesin e familjes dërvishasis, djalin e ti, Shpend
dervishi që të ndaj këtë mirënjohje. Shoqëria më e kompletuar e festivalit, ansambli i këngëve dhe valëve Prishtina. Ftojmë djalin e Demush Vizirit, Gani Demushin, që të ndaj këtë mirënjohje. Pika me autentike festivalit me im Krasnishi e Gani Hoxha. Pra pika me autentike festivalit. Ftojmë drejtorin e administratës në Deçan, Jashar Dobraj, ndaj këtë mirënjohje. Deputuesit pra më të mirë të festivalit Korab dhe Blend Halitaj Skenderaj. Ftojmë drejtoreshën e kulturës dhe Veçan Leonora Bishen Lekaj. Veshja me komplete në skenën e festivalit vjen Saranda. Ftojmë vllahën e dëshmorit Lavdim Likaj, Enver. Koreografia me mire festivalit Pla dhe Gusi, Dufla Shkup, Tinguit e Verlindjes Stago. Pra ndohet nga tre grupe. Koreografia me mire festivalit. Orkestra me mirë Bajram Curri nga Krusha e Madhe. Do mirë ljojëm drejtori festivalit me sekretarin organizativ. Formacioni me mirë i festivalit ansambli këngëve dhe valëve Prishtina. Rapsodet më të mirë të festivalit jeton Fetiu dhe Kastriot Seferi. Këngëtarja më e mirë e festivalit Merita Sahiti.
shmimi publikut. Pra, e ftoj me nda, general Nasir Maradina i shmimin e publikut, Qendrin Ajazi. I tret i festivalit ansambli i këngëve dhe valëve Drenica. Toj drejtorin e Pallatit Kulturës Ali Gecin që të ndaj këtë çmim. Shmimi i dytë, ansambli i këngëve dhe valëve Karshiaka Shkup. Ftojmë kryetarin e veteranëve të Deçanit, të Dugazhinit, komandantin Agdilu Shkolaj. Vazhdim do të aftoj kryetorin që të vinë skenë me neve bashkë, e sigurisht e kryetorin ka me lexu fituesin e festivalit edicionin 9. Kryetorin Basir Ramosaj. Shmimi parë, shpërblimi parë edicionit 9 të festivalit e shkëndezur bishkëllëzën, shpërblimi quajtur i emruar ashtu Dervishasha dhe Moshnaziri e fiton Lushnja. Faleminderit Deçanit, falenderoj edhe trupin gjukus, jurimika. Deçani e tregoj dhe e ka treguar vetën. Deçani mbushur me bajrat, do t'a tregoj përsëri vetën. Ju faleminderit dhe gëzuar muaj Ramazanit.